Ka pas raste që nuk na kanë prit mirë. Mirë po, ka qenë vetë kuptueshme, sepse kemi shku në familje ku e kemi lyp që të falet një gjak, që të falet një dhimbje e madhe, që të falet një person që ju ka hup, që të falet një ndjenjë që ndoshta njerëzit jon lind edhe jon rrit me atë idenë që e kom barr, edhe këtë barr më karahise do ta maj, unë do ta marr gjakun. Jon rrit me atë ide, jon rrit. Është formsu dikush në familje, në mënyrë indirekte, edhe ai pa i thonë kërkush. Ai e ka ditë që ai do ta ketë barr. Ai do ta ketë barr dhe do ta zbardh fytyrën. Familjes do ta marr gjakun. Ai. Kështu që ai është rrit me atë ide. Ai ka qenë i gatshëm të kalon nëpër gjitha ato sfida. Edhe ti shkohet befas një personi të tillë dhe ti thuhet mas gat dorën e pajtimit, ka qenë diçka shumë e madhe. Shumë e madhe. Ajo dasht ta ndron but kuptimin e tij. Prandaj kanë qenë edhe sfidat e mëdha, kanë qenë refuzimet në start të mëdha. Mi po ne jemi afru ngadalë. E kemi bashkëndje me ta, e kemi bashkëndje dhimbten me ta. Ne kemi qenë krejt diçka tjetër. Ne kemi qenë krushit e pajtimit, rinia, njerëz të ri, njerëz sakrificave dhe ma herët dëshmun në njerëz. Secili prej nesh edhe ma herët njerëz dëshmunën sakrifica. Nuk kemi qenë as i pajtimtarë cilët kanë lyp pare, cilët kanë lyp një favore kanë lyp. Nas kemi lyp kurgjo. Këta e kanë ndje, e kanë pa, këta e kanë shfrytzu, edhe këta e kanë shpërbly. Prandaj ata edhe na kanë ndëgju, edhe nëse na kanë refuzu në fillim, nuk na kanë mshel derën, na kanë lënë derën hapun që të shkojmë edhe herën e dytë, të shkojmë herën e tretë, të shkojmë herën e 20. Mbase, edhe ma vonë na kanë shpërbly neve për mundin ton, mirë po e kanë çliru edhe veten nga ai makth, nga ai ankth që e kanë pas. Mirë po e kanë shpërbly rinin e Kosovës. Edhe ja kanë falë momentit, ja kanë falë Kosovës.